Sot nisë edicioni 2 të festivalit Gjakova Summer Fest. Ky festival ka për qëllim promovimin e vlerave dhe traditave të pastra të muzikës e mirëfillt u shpre Sindorella Doli Kryeziu, drejtoresh ekzekutive e festivalit. Ajo tregoi për mirëmëngjesi Kosovë rreth aktiviteteve të planifikuara për këtë edicion. Sot fillon sonte, veç kemi filluar me përgatitjet e fillojnë edhe përgatitjet fizike pas atyre artistike që me kohë janë duke u marrë. Festivali që është një rrjedhoj e ansamblit Shkelzën Doli, është ideja, qëllimi, ideatori, dhe më thënë është vetë Shkelzën Doli. Qëllimi kryesor i këtij festivali është promovimi vlerave, traditave të apo porizmit të pastër kulturor artistik të muzikës së mirëfillt shqipe. Qëllimi gjithmonë është të promovohen edhe të rinjtë, të promovohet vlera, të ruhet kjo vlerë, edhe të kemi sa më shumë këngëtarë se këngëtar kemi, por jo vetëm Gjakovari, kemi edhe të vendeve tjera, qyteteve tjera, dhe është kënaqësi gjithmonë që në këtë pjesë apo në këtë periudhë kohore të verës të gjallërohet edhe më tepër se e don, e meriton Gjakova. Vetë Gjakova, vetë muzika ose vetë Shkelzeni, duke pas shpirtin muzikor pastër shqiptar. Zakonisht në Gjakovë Flor këndohen me shumë ëndje edhe këngët e veriut, këngët shkodrane, këngët e Shqipërisë mesme, këngët e jugut, janë ato këngët e bukra korçare që të gjithë i pëlqejmë. Dhe do të thonë do ketë një laramani të vetë këtyre trojeve pas muzikës tonë. Dhe ajo do bëjë një të bukur, një buqet të ëmbël muzikore për ta shpalosur, do të thonë do jetë muzikë popullore, muzikë argëtuese, për dallim nga nata e dytë, që nata e dytë ka muzikën me të rinjtë, është DJ Roni, është dhe Valon Shehu, këngëtar shumë i pëlqyer, dhe është pjesa tjetër që është edhe ndryqim Gazia, që edhe ai është shumë i dëgjuar, i pëlqyer nga të rinjtë. Edhe po ashtu edhe kjo do jetë dhe nata e dytë do jetë dhe do mbahet po në të njëjtin shesh. Për dallim nga nata e parë, sepse natën e parë është me ulse, kemi edhe kompaninë Rave Travel që është marrë me këtë pjesën e përgatitjes të biletave dhe të ftesave nga ana jonë. Nata e dytë, domethënë, do jetë pa bileta në këmbë, siç e do rinia. Dhe natën e tretë kemi një diçka më ndryshe. Natën e tretë është një simpozium, që është i kombinuar simpozium shkencor, akademik, poetik. Në platinën e Pallatit të Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë, më 29 gosht do të ofrohet një mbrëmje për publikun nga saksofonisti italian Francesco Bearzati dhe kuarteti i tij me një koncert të veçantë për të personifikuar muzikalisht personazhin legjendar Zorro. Kjo performancë është një ngjarje paralajmëruese e Dam Festit 2024 dhe mundësohet me mbështetje të ambasadës italiane në Prishtinë dhe Institutit Italian në Tiranë. Francesco Bearzati dhe ansambli i tij sjellin avanturat e Zorros në jetë përmes kompozimeve të tyre në frymën e jazzit. Kuarteti kanalizon guximin dhe shpirtin e Don Diego de la Vega, heroi të maskuar që lufton kundër tiranisë. Projekti sjell një përzierje dinamike tingujsh që evokojnë emocionin e dueleve epike dhe zës ikonike. Festivali ndërkëmtari filmit në Prishtinë PriFest ka publikuar listën e filmave të përzgjedhur në kategorinë Best Pitch për edicionin e 14. Sipas një njoftimi të PriFest, lista përbën filmat Chasing Dreams nga Ilja Piperkovski, Consequences of Freedom nga Lorin Terezi, Penumbra nga Dimitar Kutmanov, Nora's Music House nga Ilina Perianova, Vestige nga Rita Krasnici, As Long As There Is Sea nga Sovran Recaj dhe The Pigeons nga Ujkan Hysenaj si filma të përzgjedhur. Këto rrëfime kinematografike janë nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut e Bullgaria. PriFest do të mbahet nga 10 deri më 15 shtator. Tirana International Film Festival shpalli përzgjedhjen zyrtare të filmave për edicionin e 22 të tij që do të mbahet në periudhën 22-28 shtator. Puna për përzgjedhjen e filmave në garë sipas organizatorëve ka nisur që prej tetorit 2023. Mes 3700 aplikimeve nga 110 vende të botës, lista zyrtare me 211 filma përbëhet nga 25 filma të metrazhit të gjatë dhe 186 filma të shkurtër.
Të gjithë filmat e përzgjedhur janë prodhuar në vitin 2023-2024 dhe do të jenë premiera kombëtare, duke përfshirë shumë premiera botërore, ndërkombëtare, evropiane dhe rajonale. Filma do të shfaqen në Kinema Millennium, Qendra e Artit, Agimi dhe Liceu Artistik. Edicioni 5 i festivalit të filmit Kino Kosova do të mbahet në Bern nga 11 deri më 15 shtator. Sipas njoftimit të organizatorëve, festivali këtij viti përqendrohet me temën Përsiatje, duke shfaqur filma nga Kosova dhe diaspora e saj në kinemane Bernës. Si vjet në Kino Kosova do të shfaqen mbi 30 filma, duke ofruar një program të larmishëm dhe atraktiv. Bosna dhe Hercegovina është shteti mysafir në këtë edicion në bashkëpunim me Sarajevo Film Festival dhe shoqatën e kineastëve nga Bosna dhe Hercegovina. Dhe me një program të veçantë me filma të shkurtër zviceran në bashkëpunim me festivalin nga Winterthur. Do të ketë edhe panele diskutimesh, ku audienca do të ketë mundësinë të thellohet në tema të ndryshme së bashku me kineastët dhe artistët. Midis tyre një panel do të eksplorojë artin e filmave të shkurtër, ndërsa një tjetër do të shqyrtojë fuqinë transformuese të festivaleve të filmit në shoqëritë e pasluftës. Gjithashtu festivali ka kënaqësinë të mirëpres dy artiste nga Kosova, Blerta Hashani dhe Lumturie Krasniqi, të cilat po marrin pjesë në një rezidencë artistike në qendrën kulturore Progr në Bern përpara se të prezantojnë punën e tyre gjatë festivalit, thuhet në njoftimin e organizatorëve të festivalit. Aty do t'i shtohen edhe ngjyra muzikore nga artistja shqiptare Linda Rukaj dhe kuarteti i saj. Ka kaluar një vit nga vdekja aktorit të mirënjohur kosovar Gjevat Qora, i cili vdiq në moshën 76 vjeçare. Gjevat Qora i ka lindur në vitin 1947 në Carabregun e Deçanit në Kosovë. Ai ishte aktor i njohur për shumë role në teatr e film, ndërta në Eternally Child, Tri dritare dhe një varje dhe shumë role tjera. Vitet e fundit ishte pjesë e serialit Rushe në rolin e Farukut. Vlen të ceket se Qora i takon gjeneratës së parë të aktorëve kosovar dhe gjatë karrierës së tij ka luajtur rreth 60 role.